Apendiciti është një sëmundje që shkaktohet nga bllokimi dhe inflamacioni i apendiksit. Ky inflamacion shkakton vështirësi në rrjedhjen e gjakut. Rritja e presionit shkakton një reagim inflamator që ndikon në të gjithë shëndetin. Megjithatë, nëse apendiciti nuk trajtohet në kohë, mund të jetë vdekje prurës. Organi mund të shpërthejë duke shpërndarë infeksionin në pjesë të tjera të sistemit tretës. Mjeku kirurg doktor Bujar Kloqiri tregon për televizionin Skampa me gjë rreth kësaj sëmundjeje. Ka funksion e vet. Ka momente që si smuren bajamet që kur kronicizohet infeksioni, që ja kanë domosdoshme heqjen e tyre për arsye se bën të dhëmshme për organizmin, pavarësisht se ato kanë funksion mbrojtës për organizmin. Kur kthehet në diçka të dhëmshme, detyrohet që mjeku i rekomandoj pacienti për ta heqë. Po ashtu dhe apendiksi ka momente që mund të infektohet. Incidencat që thoni juve, moshat më të që ka domethënë incidencë më të lartë është mosha aktive. Pasi ke fëmijët edhe ke moshat e vjetra është më i rrallë si fenomen. Gjithsesi, shkaktarët janë nga më të ndryshmit, qoftë një rregullim gastrointestinal apo siç smuren gjithë sëmundjet e tjera. Mund të jetë edhe një diçka mekanike, pasi ajo është një zorr e hollë ose zorra qorre që njihet në popull, është një pjesë zgjatimi i zorrës në vendin ku bashkohet zorre trash me zorrën e hollë. Aty mund të futet në një mbeturinë e cila krijon kavitet të mbyllur edhe krijon atë infeksionin e apendiksit. Jo të gjithë apendicitet operohen. Në rrasë e kuj fillon që t'japi fenomenet peritonale që themin në gjumë kirurgikale që ka shenjat e veta, do më thonë, ku pacientin nuk lejon të i vështorën ke zone kuadratit të apendicitit, në fosnin lakët në djath, ose në jene në djath, apo shoqërohet me temperaturë të lartë dhe nuk reagon nga antibiotikët, atëherë detyrohesh që ta futesh në sallë për ta hequr. Si operacion, në rast se hiqet në fazë të hershme, që pa dhënë komplikacione, është operacion i lehtë. Por cilat janë disa nga simptomat të cilat shfaqen kur apendiciti fillon të ketë probleme? Fillon me dhimbje në epigastër, ke pjesa e stomakut, pasi të gjithë nervet e barkut apo të zorve, të gjitha ka një pik nga mrapa stomakut, është një nyre që i themi neve, që grumullon të gjithë impulset e gjithë nervave të barkut. Aty fillon dhimja fillimisht, për çdo patologji të barkut. Fillon ke stomaku. Pastaj mund shoqërohet në të vjetra, ka raste që shoqërohet në të vjetra, ka raste që jo. Pastaj dhimbja zbret gradualisht poshtë, mbas disa orësh, zbret gradualisht poshtë dhe lokalizohet në fosnë ilake të djathtë apo në ijen e djathtë, i themi në gjuhën popullore. Aty lokalizohet. Kjo është, domethënë, klinika normale e një apendiciti. Mjeku këshillon që të tregoheni të kujdesshëm dhe të konsultoheni me një mjek në momentin e parë që dyshoni se vuani nga apendiciti dhe të kërkoni trajtimin e duhur dhe të menjëhershëm, pasi mund të jeni duke rrezikuar jetën.